will still dwell on the science and remove the biases and provide the accurate information, because that is key. Lastly, please allow me to pledge on behalf of UNFPA the full support to the ministry to be able to navigate this important work. And I'm sure we are going to get excellent results in future, which we are going to celebrate. UNFPA at the country level, we have a capable team of professionals with a background of over 20 years in sexual and reproductive health in Kosovo. But there are also competencies and capacities outside of Kosovo. We have them in the sub-region within the Western Balkans, but as well as in Eastern Europe and Central Asia, and globally as well. And this is something that we do, and we'll be happy to continue working with you on this. So lastly, I just want to reiterate my appreciation to the government, appreciation to UNFPA team, to the UN team, and all the colleagues and distinguished guests who are here. I understand there's representation from some diplomatic corps, the Netherlands. I'm grateful that you are with us, and we will continue advancing comprehensive sexuality education and ensuring that young people achieve their potential. Thank you very much. Thank you, John. Faleminderit. Po vazhdojmë, ftojmë zonjën Ulrika Richardson, koordinatore për zhvillim e agjencioneve të Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Ulrika, the floor is yours. Good morning, everyone. Great pleasure to welcome all of you to the UN House here in Pristina. A special welcome and greeting to the Minister of Education, dear friend Arberia Nagavci. Also John online, it's a pleasure to see you. You spoke very eloquently, and we look forward to welcoming you next week here in Pristina, or next weeks, I understand. Also greetings to UNFPA, Visare, rest of the UNFPA team here, as well as members of the drafting committee who wrote the manuals, as well as representation from the Dutch embassy. As I said, it's a great pleasure to be here, not only to host so many of you, including the media here today, but also the topic of comprehensive sexuality education. I'll start with a little anecdote. I'm born in Sweden, and we had comprehensive sexuality education quite early in school, but I've seen how it has evolved in Sweden, because it started when I was young. It started as a biology lesson, and it was purely biology, and it started also with girls and boys separate. And then I saw how it evolved. We brought girls and boys together. It became more of a topic around discussing not only sexuality, because obviously you can't discuss sexuality with someone in first grade, but you speak about bodily autonomy, as also John was saying. You speak about the respect for each other, and how we, despite the fact that we have different, let's say, diversities in terms of sexuality, but also gender. And I think that is so important when we look at this particular manual, the age-appropriate manual, because comprehensive sexuality education is so much more than just learning about biological differences. But so for me, it is the basis for a society where we are more respectful to each other, where we are also more knowledgeable and aware of our own human rights, and how we can respect and protect the human rights of others. So for me, this is important to have in the curriculum, and I would like to congratulate Kosovo for the decision to integrate and have a comprehensive sexuality education as part of school education. It's a very important step in your journey towards true gender equality, empowerment of women, also diversity, and a society that is free of violence, free of gender-based discrimination, and of course where children go to school and have a school space and environment that is safe and respectful.
So this is, as I said, it's much broader. It is about life skills. It is about also, of course, in addition to what children learn in the classroom, in discussing with the teachers among themselves, that is important, the formal learning. But schools are also important as safe spaces outside of the schoolroom, where girls and boys learn how to be with each other in a respectful and in a non-violent manner. So the fact of schools representing a space where there is zero tolerance to sexual harassment, any type of harassment, any type of discriminatory practices or violence is of course absolutely fundamental. I know that this is an objective of the government, and we stand behind the Ministry of Education and other actors here, for example also Ministry of Health obviously, to do our part to create this, to basically operationalize this vision. So again, congratulations. I would like to say perhaps on one final note, the importance here of also speaking to parents, because this is a very good manual for teachers, because it's not easy for a teacher if you have no experience about teaching around sexuality education to various age groups of children. This manual will be very helpful in building those skills, but it is very important to bring parents along. So how to have discussions with parents when you introduce this, and so there is here, I guess, a pamphlet for parents, because parents, obviously what a child learns in school is important to be, let's say, to be a response, because children and young people, all of us in fact, but particularly children and young people are particularly vulnerable to all of the information that they receive around sexuality and how bodies should be or not be and what is acceptable. They receive a lot of I would say wrong information through media or through, let's say, various internet outlets. And there is a lot out there that is not, let's say, conducive for children's sound and respectful attitude to each other in terms of sexuality. But also parents, because they need to be an echo of what the children learn in school. And so it is important that they understand what is this about and what is actually comprehensive sexuality education. So that will be my call in terms of also on the implementation of this process. So I would finish with that, but again say that a really warm congratulations to the ministry, and Minister, the fact that you're here shows also your commitment to this, but also to UNFPA, who worked really hard on this, and this is really, for me, it goes to the core of the mandate of UNDP, which is really that respect and that promotion of the bodily autonomy, as also John was speaking about, for both boys and girls, and also the diverse range of different sexual orientations that we know exist. So with that, again, congratulations, and also you can count on my continued support throughout this journey. Thank you so much. Thank you, Ulrika, and thank you for your usual support for our UNFPA mandate and our work. Tani, si pjesë e agjendës, do të kemi rastin të shohim një video që është zhvilluar për klasën e dytë, kemi rastin të shohim materialet në mënyrë të drejtë për drejtë. Për çdo ditë ne kemi ditën me plot aktivitete të ndryshme, të cilat na bëjnë të shpenzojmë shumë energji e shpeshherë edhe të djersitemi. Në pjesët e trupit ku djersitemi, bakteret krijojnë shtëpinë e tyre. Nëse ne nuk e mbirmbajmë higjienën trupore, papastërtia dhe bakteret na dëmtojnë shëndetin. Prandaj është shumë e rëndësishme që secilin ditë të mbajmë trup të pastër, të vishemi me rroba të pastra dhe të përshtatshme, të pastrojmë vazhdimisht fytyrën, gojën, duart, këmbët dhe të gjithë trupin.
Kur jemi të pastër, ndjehemi mirë dhe të shëndetshëm. Madje edhe shokët e shoqet, por edhe të gjithë anëtarët e familjes kanë dëshirë të na qëndrojnë afër, sepse pastërtia e trupit tonë ndikon që neve të na vijë gjithmonë ere mirë dhe freskët. Mirë po, një gjë të cilat duhet të mbajmë në mend gjithmonë është: asnjëherë nuk duhet ta lejojmë askënd të na prek në pjesët e trupit duke na bërë të ndjehemi keq. As anëtarët e familjes, as mësuesen, as hallën, dajën, shokët e aq më pak të panjohërit. Trupi ynë është vetëm ynë dhe ne kemi gjithmonë të drejtë t'i themi çdo kujt jo. Nëse ju ballafaqoheni me një situatë të tillë, ju menjëherë duhet t'i njoftoni njerëzit më të besueshëm që keni. Për rritje të shpejtë dhe të mirë, secilit fëmijë i nevojitin pastërti, siguri dhe dashuri. Dashuria bën mrekulli. Mami dhe babi e duan shumë njëri tjetrin, aq shumë sa kur ishin më të rinj, vendosen të kujdesen dhe të jenë aty për njëri tjetrin, dhe të kishin fëmijë. Përmes dashurisë së tyre, ata përqafohen, bashkojnë trupat dhe zemrat dhe nëna mund të mbetet shtatzon. Pas 9 muaj shlinë fëmijë. A nuk është e mrekullueshme? Unë vazhdimisht u them prindërve të mi që duan një vëlla ose motër të bukur. Për ata thjesht qeshin me mua. Betojmë se nuk do të zemruesha dhe nuk do të gjilezoja. Ajo sa ajo ndërto do të qante dhe do të bënte rëmur her pas here. Ashtu si gjibojnë të gjithë fëmijët e vegjël. Por edhe kjo është në rregull. Ne duhet të pranojmë ndjenjat e pakëndshme në mënyrë që të rritemi të lumtur dhe të jemi në harmoni me veten tonë. Vëllezërit dhe motrat e mëdha duhet të mbrojnë vëllezërit e motrat e tyre të vegjël. Veçanërisht, kur prindrit, mësuesit apo kujdestarët tonë janë të zënë. Prindrit, mësuesit dhe të afërmit tonë janë superheronjët tonë. Ata gjithmonë na mbajnë të sigurt dhe kujdesen për ne. Faleminderit. Kjo është një prej videove të zhvilluara për klasën e 2 të shkollës fillore, që tregon edhe për zhvillimin e materialit të përshtatshme për moshën e caktuar. Dhe edhe njëherë dëshiroj ta përgëzoj grupin punues nga Ministria e Arsimit, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe kolegën time Zarën për punën e shkëlqyer që kanë bërë dhe vazhdimin. Dhe tash ftoj doktoreshën Zarife Miftari, që është zyrtare për shëndetin seksual dhe riprodhues dhe rini, që të prezentoj prezentimin pse është i rëndësishëm edukimi seksual i gjithëpërfshirës. Para se të filloj, kërkoj falje, ministresha duhet të shkoj. Ju faleminderit ministresh për pjesëmarrje. Faleminderit. Me kënaqësi do të isha me marr pjesë, më thënë edhe në pjesën e mbetur, po e kam të pamundur, po megjithatë krejt kolegët e mi që kanë me punu edhe kanë me na ndihmu për me jetësu në praktik janë këtu, kështu që edhe një herë faleminderit gjithëve edhe mirë pres edhe do t'jemi bashkë pastaj që sa më me sukses të implementohen në praktik. Faleminderit shumë. Ju faleminderit ministresh. Faleminderit Lisare, të nderuar kolegë. Faktikisht mu shumë pak më ka me të qatë them, me qenë se gjithë parafolësit në fjalimet e tyne, të cilat ishen shumë gjithëpërfshirë, se e thanë shumicën e asaj që unë do doja të them, po si do qoftë unë po e them me një mënyrë pak më të konstruktua, të rjetshme si të them, për arsye se edhe kom pregadit prezentimin në fjallë. Okej, falem. Për shkak se jemi shumë ngushtë, po mendoj nuk kisha dashur me qenë shembull që si kom respektu masat, më vjen keq. Atëherë, të gjithë trit, fëmijët kanë të drejtë dhe kanë nevojë që të marrin edukatën gjithëpërfshirëse seksuale. Kjo në fakt është e garantuar edhe me organet ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit, ku juve mund t'i shihni në ekran disa nga standard, po mendoj nga konventat, të cilat në mënyrë eksplicite flasin se të rinjt kanë të drejtë dhe duhet që të ofrohet edukata gjithëpërfshirëse seksuale. Po ashtu, përveç konventave të ndryshme ndërkombëtare, janë edhe synimet, po mendoj janë edhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, ato të cilat e parashojnë që edukata gjithëpërfshirëse seksuale
të jetë një prej fushave që do të ndihmojnë në arritjen e agjendës pra zhvillimore, edhe atë është objektivi i 3, i 4 dhe i 5 që kanë të bëjnë pra me shëndetin e mirë dhe mirëqenjen, me edukimin cilësor si edhe me barazinë gjinore. Po çfarë është edukata gjithëpërfshirëse seksuale? Në fakt, si themi, një përkufizim më të mirë ka dhënë UNESCO-ja, sipas të secilës edukata gjithëpërfshirëse seksuale. Pra është një proces i cili është i bazuar në kurrikulum dhe që ka të bëj procesit të mësuarit pra dhe të nxënit lidhur me aspektet njohëse ose kognitive, emocionale, fizike dhe sociale të seksualitetit. Edukata gjithëpërfshirëse seksuale pastaj do që ti faktikisht pajis të rit me njohuri, me shkaftësi, me vlera të cilat do të fuqizojnë ata që të realizojnë shëndetin dhe mirëqenjen e tyre në mënyrë shumë të dinjitetshme. Po ashtu, ata do të zhvillojnë marrëdhënie të cilat janë të respektueshme qoftë në aspektin social dhe atë seksual, dhe të gjitha këto pra, po mendoj që zgjedhjet që do t'i bojnë, do t'i kenë në konsiderat për mirëqenjen e tyre, po do t'kenë në konsiderat edhe mirëqenjen të tjerëve. Pra, ata do t'dinë se si ti respektojnë të drejtat e veta, por edhe të tjerëve. Gjithashtu, do të kenë njohuri dhe të kujdesen faktikisht që të mbrojnë të drejtat e tyre gjatë gjithë kohës. Për të qenë një edukatë gjithëpërfshirëse seksuale, faktikisht, si themi, ajo që bëhet në bazë të standarda ndërkombëtare, ajo duhet që t'i plotësoj disa kushte që u përmendin nga parafaqësit, por që unë kisha dashur t'i numëroj edhe një herë, duhet të jenë të bazuara në shkencë. E kur flasim tek të dhënat shkencore për edukatën gjithëpërfshirëse seksuale, atë në pjesën e dytë të prezantimit do të kemi citime të ndryshme nga hulumtime dhe studime që janë bërë në këtë fushë. Duhet të jenë në rritje, që do të thotë se fëmijët duhet të marrin informata gjithëpërfshirëse, të cilat pastaj do të shkojnë duke u rritur sipas moshës, pra të jenë të përshtatshme për moshën dhe të bazohen në njohuritë bazike që i kanë pasur varësisht prej nivelet të tyre të ndryshme, të jenë të përshtatshme për moshën, po edhe për zhvillimin e fëmijëve, sepse ne dimë që jo të gjithë fëmijët arrin një zhvillim të njëjtë në faza të ndryshme të jetës. Thamë që duhet të jenë të bazuara në kurrikulum, sepse evidencat thonë që edukata seksuale gjithëpërfshirëse që është pjesë e kurrikullës është shumë më suksesshme se sa ajo që nuk është. Duhet të jetë të bazuar në të drejtat e njeriut, duhet të jetë gjithëpërfshirëse, dhe kur themi gjithëpërfshirëse ka një varg temash të cilat duhet që të jenë pjesë të mësuarit dhe të nxënit. Duhet që të bazohet në barazinë gjinore, duhet që të jetë në aspektin kulturor dhe kontekstin përkatës relevante dhe duhet të jetë transformative, që do të thotë që të rritë duhet të mësojnë, po mendoj të menduarit kritik, tolerancën, bashkëpunimin, mirëkuptimin dhe në një farë forme të kemi një shoqëri të transformuar. Dhe të gjitha këto që po i shihni në ekran, pra që të cilat mund edhe t'i përmendim, janë temat ose fushat të cilat duhet që t'i mbulojë edukata gjithëpërfshirëse seksuale dhe që për hir të kohës nuk po shkojmë një nga një të gjithë secila. Pra, edukata gjithëpërfshirëse seksuale zhvillon shkallësitë për jetë, të cilat janë të nevojshme që të rinjtë të marrin zgjedhje të shëndetshme, dhe kjo përfshin aftësinë që të reflektojnë dhe që të marrin vendime të informuara, që do të thotë për çfarëdo lloj vendimi që marrin ata lidhur me shëndetin e tyre seksual dhe riprodhues, i kanë të gjitha informatat me të cilat ata duhet të vendosin. Ata mund të komunikojnë dhe siç e tha edhe një prej parafolësve të negociojnë, por njëkohësisht edhe të jenë këmbgulës në atë që ata mendojnë se është më e mira për ta. Edukata gjithëpërfshirëse seksuale shkon përtej vetëm riprodhimit, rrezikut dhe sëmundjeve, meqense ajo përfshin edhe aspektet pozitive të dashurisë, të marrëdhënieve, të bashkëpunimit dhe mirësjellë, të respektimit dhe të barazisë. Pra përfshin një varg të fushave apo të temave, të cilat duhet gjithmonë të jenë të përshtatshme për kontekstin kulturor, meqense dihet që janë çështje mjaft senzitive. Në shumë vende, kurrikula e edukatës gjithëpërfshirëse, tani do të flasim për disa konsiderata të cilat duhet t'i kemi kur flasim për edukatën gjithëpërfshirëse seksuale. Kjo sidomos për ato vende në cilat disa tema mund të largohen, nuk i shohin si të arsyeshme, nuk i shohin si të nevojshme,
apo nuk flitet fare për to. Këto tema mandej mund faktikisht që të arrin efektin e kundërt prej asaj që është mendu. Fjala vjen, nëse marrim ciklin menstrual, nëse vajzat e reja nuk kanë folë dhe nuk kanë mësu në shkollë, atëherë ato mund të kenë probleme të ndryshme dhe do të hezitojnë për me kërku ndihmën mjekësore. Të gjitha këto që po i them janë dikun të lexuara në studimet të cilat janë bërë. Kështu që në qoftë se veç vendosim të kemi edukatë gjithëpërfshirëse seksuale në shkolla, siç ka bërë Ministria jone e Arsimit, i ka përfshirë gjitha temat dhe vjen shumë mirë që nuk kem pas asnjë temë tabu cilën kem menduar se nuk ka relevant dhe ne nuk duhet të flasim për të. Gjitha, mendoj që parashihen me standardet ndërkombëtare kanë qenë dhe janë pjesë e manualeve. Shpesh herë një çështje tjetër që duhet ta kemi parasysh është çështja e mësimdhënësve. Ata jo gjithmonë ndihen kompetent për me ligjëru dhe me fol për seksualitetin me nxënësit e tyre, qoftë për shkak po mendoj se nuk kanë eksperiencën apo ekspertizën e duhur dhe jo gjithmonë u jepet mundësia që ata të marrin trajnimet e duhura në këtë fushë dhe t'i fuqizojnë shkatësitë, aftësitë komunikuese të tyre me nxënësit. Një aspekt tjetër është edukatës gjithëpërfshirëse seksuale është se ajo promovon faktikisht të drejtën për të zgjedhur. Të rinjt mësohen se si të zgjedhin nëse ata duan me abstenu në marrëdhëniet e tyre, duan me shtypër ma vonë në një kohë kur ata ndihen po mendoj ma komod apo nëse duan fare të kenë. Po ashtu ata i marrin vetë përgjegjësitë e këtyre zgjedhjeve, duke respektuar gjithmonë zgjedhjen që e kanë bërë vetë, po dhe zgjedhjen që mund ta ketë bërë partneri i tyre ose shoku o shoqja në këtë rast. Një aspekt tjetër që është tregu është se shkollat faktikisht e kanë rolin më të rëndësishëm ose rolin qendror në ofrimin e edukatës gjithëpërfshirëse seksuale. Kjo për arsye se gjatë periudhës sa shkojnë në shkollë, pra sa ndiqet shkolla, trit kalojnë fazën e pubertetit dhe në gjatë kësaj kohe ata mund të kenë edhe raportet e para shoqënore me ato afërta intime, po ndonjëherë edhe po mendoj raporte marrëdhëniet seksuale. Kështu që shkollat dhe autoritetet e shkollave janë ata të cilët duhet të ofrojnë një ambient i cili është mbrojtës dhe përkrahës për këta fëmijë gjatë kësaj periudhe të ndjeshme të zhvillimit të tyre. Gjithashtu është treguar që edukata seksuale e cila është faktikisht pjesë e kurrikullës është shumë më tepër kost efektive dhe po në mënyrë kost efektive për të mbrojtur kundër përhapjes së HIV-it dhe realizimit të drejtave riprodhuese, po dhe smundjeve të tjera. Pra shkolla është një lloj përkrahësi social për këta tri, e cila është në gjendje dhe duhet edhe mundet të lidh pandej me familjen, me komunitetin, apo dhe shërbimet e tjera, në këtë rast shërbimet e shëndetit riprodhues. Veç ta përmendi që vite më parë ne kemi filluar edhe këtë iniciativë duke bërë trajnimin e kujdesit parësor shëndetësor në komuna të ndryshme në shërbimet mike për adoleshentë. Dhe mendojmë që është koha që të riaktualizojmë edhe një herë dhe të vazhdojmë të punojmë në atë drejtim që të lidhim pak më tepër shkollat me shtëpitë e shëndetit, qendrat e mjekësisë familjare, në mënyrë që tri tonë që mund të kenë probleme të ndryshme që lidhen me shëndetin riprodhues, pastaj të dinë ku të drejtohen dhe të kemi ata mjekë cilët janë të trajnuar dhe dinë se si të qasen dhe të zgjidhin problemet e trive që mund t'i kenë. Po ashtu kemi edhe programet e edukimit seksual gjithëpërfshirës, të cilat mund të zhvillohen jashtë shkollave, në komunitet, dhe kjo është mënyra më e mirë kur ne me anë të pirë edukimit për shembull, kur ne mund t'ja mbrim ose mund t'i punojmë me ata tri të cilët e kanë braktisur shkollën apo që bëjmë pjesë në komunitetet e tjera të cilat janë të marginalizuara apo më të ndjeshme. Tani do të kalojmë pjesën e dytë të prezantimit, e cila ka të bëjë me evidencat ose me faktet mbi edukatën gjithëpërfshirëse seksuale, sepse dhe titulli i prezantimit se pse është e nevojshme edukata gjithëpërfshirëse seksuale, kam menduar që është mirë të kemi disa evidenca ose fakte që flasin në favor të saj. Dhe gjatë hulumtimit literaturës, shumica këtyre të dhanave tregojnë, po mendoj dhe thonë që edukata seksuale gjithëpërfshirëse ka rezultate pozitive në shumicën e synimeve të saj. Dhe fushat ku më së tepërmi ka pasur, po mendoj, rezultat janë. Ajo po ndron pak ma vonë. Rritja e njohurive
dhe e qëndrimeve të cilat lidhen me shëndetin riprodhues. Kemi shtyrje të fillimit të aktiviteteve seksuale dhe zvoglimin e sjelljeve të rrezikshme. Kemi zvoglimin e numrit të partnerëve seksual dhe frekuencën e aktiviteteve seksuale. Kemi rritje në përdorimin e kondomëve dhe të kontraceptivëve. Kontribon në barazin gjinore, në vetë konfidencë edhe në vetë identitetin e tyre, përcaktimin e identitetit të tyre. Komunikimin në mes të prindërve dhe fëmijëve, pra të cilët kanë fituar to shkatësi dhe njohuri, që lidhen me shëndetin e tyre seksual dhe riprodhues. Një prej studimeve thotë se edukata seksuale pra ka efekt pozitiv duke përfshirë edhe rritjen e nivelit të njohurive rreth aspekteve të ndryshme të seksualitetit, sjelljeve të rrezikshmeve, shtatzanisë, HIV-it dhe STI-t e tjerë, dhe smundje infeksione seksualisht transmetueshme të tjera. Një studim tjetër thotë se edukata gjithëpërfshirëse seksuale e një cilësie të lartë, faktikisht e cila është multikomponente, pra është prej shumë sektorëve e përbërë, posaçërisht kur e lidh shkollën me edukimin seksual, me shërbimet e tjera të cilat janë mike për adoleshentët, përfshirë edhe shpërndarjen e kondomëve, do të ketë rezultate më të mira. Kështu që duhet bëhet pra në kombinim gjithmonë të këtyre fushave.